Fare se menagioni, e campione su Merono, non che menagioni. Quando anche con un'altra team, un smuri, e regno, come sei più? Poi io un smuri Covid, un smuri Covid, veri tamponi, due avi ieri me vones, cura io uscivo ieri tamponi, e le vinte vetne per giù, ti esco te, esco te, esco te, esco te, ed è normale che è proprio, così si vede io in giù ti aia. Miro? Po ka bërë shumë gabim, ka bërë... Ka bër... Se vinte, vinte se si angrinë një telefonin, jo shko atje, shko atje, i thoshin. Ata duhet të tameni vetë telefon të thoshin e kja, po se ke. Dhe i beri lachet me anmendje, i beri. Tur për këta që thone menagjoj mirë këtë zonj, situatë. Zonj, pa, se nuk kontaktoj me mjekun e familjes edhe t'izoloj, se shumë gabim ka bërë kun ata juaj. Si me mjekun e familjes, ajo morin 127-ën, kredit rarë, me zori edhe në shpimir, erdhe një abën tamponin, prit vinde përgjigja. Ajo e smor me temperatur, me kohë, pëse doktori familjes e morin telefon ajo dhe i tha pasaj ajo e shërovi shukur zoti, doktore familjes e përshëndesja doktoresh, ose e shërovi me anmendja dhe i lachet e kam të shumë edhe. Ama në vinte se kishtë edhe merak të shi, vinte në përzyrat vetë vërtiteshe, që shkip nuha vetë këshu? Beri tamponin dy javë kur u shura jo edhi frigjigja, e ndaj për apet kjo gripi këshu, të dini. Vetëm për menaxhim, pa del bla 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 u krej ministre dhe ministre shëndetësisë në për ekranen, flasin vetëm, ju mbetje në gojë, Basha, edhe kur del për këto që bën fushatën, s'mba në gojë për këto, po mba në bashë në gojë, se Basha ka fajt atia.